në një komunikim të drejtë për drejtë edhe kryetarin e bashkisë së Vlorës zotin Ermal Dredha. Ju përshëndes zoti Dredha, ju falenderoj që jemi mua këtë mëngjes në Klan News për të folur për Vlorën, padyshim nga qytetet më të rëndësishme për sa i përket turizmit bregdetar, por jo vetëm tashmë. Duket se ka njohur një zhvillim pozitiv të paktën kohët e fundit, duket se edhe ky zhvillim pozitiv ka ndihmuar edhe në zhvillimin e biznesit më tej, por sfidë natyrisht për ju mbetet, besoj, edhe mbajtja e një stafi të qëndrueshëm. Megjithatë, nuk do doja ta nisja nga këtu bisedën tonë. Ju në çelje të sezonit turistik keni pasur pritshmëri të larta. Si ka reflektuar ky sezon që ende nuk ka mbaruar e temi? Përshëndetje, shumë faleminderit për pjesën. Patjetër ju e theket edhe pak vetëm, më thënë, por Vlora gjithmonë pritshmëritë ka të larta dhe patjetër duke qenë një destinacion i rëndësishëm në artën tonë në Shqipëri. Patjetër edhe për shkak të relievit që ka, edhe për shkak të shkrirjes bregdetare që ka, potencialet janë shumë të larta, jo vetëm çfarë ne kemi, por edhe çfarë ofrojmë edhe të ardhmen. Duket që ka interes të shtuar jo vetëm për turistët, por edhe për ata që duan të investojnë në qytet, pra që sidomos në pjesa e hotelerisë. Shikojmë që ka kërkesa të shtuara, do të ketë investime të reja në vazhdim, dhe patjetër që ka qenë shumë i kënaqshëm ky vit, flas në numra, sado që u duk pak apo u hodh një tymnaj nëpër media që ky vit nuk ka qenë ai çka ne pristim, por mos harroni që ne e quajmë shumë suksesshëm këtë vit edhe për një arsye tjetër, që ne kishim kampionatin evropian përpara. Mos harroni që shumë njerëz kanë shkuar edhe drejt Gjermanisë për të ndjekur ndeshjet, jo vetëm shqiptarë, por edhe europianë të tjerë, domethënë, cilët e kanë harxuar diçka dhe prapë pastaj ne pamë që dikur nga Koriku hotelet kanë qenë plot dhe vazhdoi të ketë akoma punë në gjithë suklat hoteliere, duke rënë pak numri tani në përqindje, por shumë i kënaqshëm ka qenë. Në fakt, ju e nisët, letemi zoti Dredha, me një fushat dërgjësuese, edhe letemi si një detyrë që ju ala edhe zoti kryeministër për të ndërhyrë letemi ose për të ndërgjësuar ajsa ju mundit bizneset për pjesën e çmimeve në Vlorë, si ka rezultuar për ju? Ka pasur në fakt një reagim pozitiv. Ndo një nuk duhet të shikojmë biznesin në short term, pra duhet të shikojmë më afat gjatë. Nuk duhet asë njerë që ne të shikojmë që do ndërtojmë një të ardhme duke pasur biznes vetëm një muaj apo dy muaj. Aq më tepër që Vlora kanë projekcionet e veta që të bëhet një destinacion gjithë vjetër, dhe për të qenë me atë logjikën që ne do të ndërtojmë, edhe pjesa e biznesit duhet të jetë pak më i kujdesëm të pjesa e çmimeve, pra mos të bëhet abuziv. Por si që përmendi pak më parë dhe zotëria, normalisht aty ku ka struktura që ja vlen të ketë çmime të larta, ajo është pastaj zgjedhje që bën vetë turisti. Por në ditë përgjithshme duhet të jenë shumë të kujdesshëm. Këtu kanë parasysh edhe plazhet apo edhe parkingjet që unë i kam përmendur gjatë sezonit turistik, sepse kemi parë një tendencë në fakt të fryrjes çmimeve sa i përket edhe parkingjeve. Kjo edhe për shkak se Vlora nuk është se ka shumë hapësira në dispozicion për parkime. Jemi duke punuar që të kryejmë hapësira të reja. Patjetër pastaj edhe hoteleria, kemi parë një tendencë rritje të disi, por jo deri në abuzim. Plazhet meten ajo sfida më e madhe, sepse nga që është edhe një përdorim afat shkurtër gjatë sezonit, mundohet që të potencojnë gjithë të ardhura, që në fakt i bëndëm edhe komunitetit këtu që jeton, por edhe atyre që zgjedhin Vlorën. Pse kjo, sepse të mund zgjedhësh një alternativë jashtë teritorit të Vlorës, nëse kjo tendencë vazhdon dhe rritet. E qartë. Në fakt, letemi kjo është sezoni i dytë i juaj turistik, letemi në kryet dhe tyre si kryet bashkjak që e morët Korriku në vitit të shkuar. Për po sfidave që ju përmendët, qëfar mbetet, letemi, apo e shikoni si prioritet, ndoshta për të përmirësuar vitin e ardhshëm në sezonin e ri, që i shikoni në formë sfidash, naturisht? Sfida kryesore për një qytet turistik, po jo vetëm, po të paktën për Vlorën, pa tjetër pastrimi mbetet gjithmonë sfida kryesore. Pse e them këtë? Sepse rritet ndjeshëm numri i banorëve gjatë sezonit. Shkon gati 3-4 fish, mos më shumë. Shtohet edhe sasia mbetjeve që prodhohen, qoftë nga strukturat e bizneseve që kemi këtu, nga restorantet, hotelet, por edhe vetë banorët, mbushim gjithë apartamentet. Nuk duhet të ndërtojmë një logjik ndërgjegjësimi, qoftë edhe nëpërmjet banorëve dhe përmes banorëve dhe përmes bizneseve që kemi, çik më të kujdesshëm,
sepse presin gjithçka nga bashkia, por çfarë do bëjë bashkia kur nuk kemi edhe një ndihmë nga komuniteti për këtë pjesë. Pra ne duhet koordinohemi, duhet bashkëndojmë punët tona, me qëllim që ne të jemi gjithmonë model sa i përket pastërtisë. Dhe keni gjetur le të themi mbështetjen e bizneseve në këtë aspekt? Dua të jemi sinqert me ju, shikojmë që ka dhe pak abuzim po flasim, sepse ndodh shpesh që edhe përgjatë pikave që janë më atraktive përgjatë qytetit, këtu përfshin edhe lungomarën e tjera të tjera, po. I vendosin qeskat ku të munden bizneset. Edhe të ato poshat e vegje që janë të destinuar vetëm për të hedhur një letër, shikojmë fasën e tjera ka raste, dhe i bien shkurt, domethënë. Por kjo nuk mendoj që ne do reagojmë dhe bashkia reagon. Por në imazh sënon shumë domethënë qytetin, sidomos te ata që vinë për të parë në qytet. Duaj. Jemi duke bashkëpunuar me ta, janë shumë të mirë, nuk diskutohet, janë shumë bashkëpunues, por ka edhe raste abuzive. Gjithsesi, një problem që ne shikojmë që duhet zgjidhur, duhet të marrë rrugë, është pjesa e menaxhimit të mbetjeve në qytet, fushës mbetjeve. Siç edhe ju e dini, ka pas një rast. Po, në fakt. Një rast që ka ndodhur pikërisht në pikun e sezonit turistik dhe besoj ka dëmtuar jo pak, jo ku flasim edhe për çështje të asaj që çfarë ka shkaktuar këtë mbetje në atmosferë, por edhe për turizmin në pikun e sezonit. Si do të zgjidhet më tej kjo çështje sa i përket vend grumbullimit të plerave në Vlorë? Kjo fushë në fakt ka 50 vjet që përdoret gati. Edhe që para viteve 90, nuk është se është diçka e re. Dhe zgjarja ka pas prezant pothuajse çdo vit. Por ky nuk është justifikim. Zgjarjet aty do jenë nëse ne nuk kemi zgjidhje alternative. Jemi duke punuar ngushtësisht me të gjitha strukturat qendrore, pra institucionet qendrore. Cila mund të jetë zgjidhja? E kemi. Po. Pra, kemi fushën e mbetjeve në Sherisht, që është ndërtuar impianti në ri, që kemi... Që ende nuk është funksional. Nuk është funksional, pra, të po them. Zgjidhja vetë kjo do jetë. Ne, jo më larkë se dje në fakt nuk kam qenë, atje kam bërë një inspektim, një qelizë e kemi bërë gati, po shikojmë vetëm thjesht çështjen procedurale që ne ta vendosim në punë dhe duam edhe një konfirmim nga supervizori huaj që ndjek punimet atje, që të paktën mos të hedhim më mbetje, qoftë në Orikum, qoftë te fusha e mbetjeve ekzistuese në Vlorë. Pastaj më vonë do të shikojmë edhe hapat e tjera për pas ka disa ndëryrje aty teknike që do bëhen, që ne të vendosim në punë dhe impiantin. Por të paktën qeliza e parë për të hedhur mbetjet është gati sot që po flasim. Thjesht është çështje kohe, një kohë e shkurtër që ne ta vendosim në funksion. Qartë, pa do të ketë një afat, le të themi, të vendoshta nga ju apo nga institucionet përkatëse se kur do të vihet në funksion? Shiko, afate, unë pak duhet të jem korrekt. E kuptojmë që është çështje procedurale, por... Po, ju a thash, një qelizë është gati, mund edhe që sot në të shkojmë të hedhim mbetje aty, por duhet të marrim edhe një konfirmim nga supervizori juaj, sepse në fund ditës kjo është një kontratë që është lidhur në përmjet KFV-s, pra është KFV-ja, Banka Gjermane për Zhvillim, që ka ndjek gjithë procesin nga fillimi në fund, ndërkohë që Bashkia Vlorë ka qenë përfituesi fundor. Pra që jemi dhe në rregull, kemi marrë diçka, kemi bërë një hapër para, sa i përket edhe pastaj çka bashkia ka bërë, që ne të marrim kompetencat për të vazhduar punimet e mbetura. Me kjo në fakt është arritur, ka kaluar dhe një vendim i Këshillit të Ministrave një muaj më parë, gjë e cila na ndihmon që ne të operojmë në kohë reale, pra mos të rinë presim e të bëjmë përcjelljakën e kërkesave sa në Vlorë, sa në Tiranë, por gjithsesi kemi si gujt tonën, apo si orientues, kemi gjithmonë KFV-n, pra Bankën Gjermane për Zhvillim, që të jemi edhe në standardet që ata kërkojnë, por që shumë shpejt keni bërë parë që të paktën qeliza e parë do të vijë në funksion. Më qartë.